Bismillahirrahmanirrahim. Edhe një pesazh të fundit rreth personalitetit të këtij njeriu. Dharni wa man khalaqtu wahida. Pra, betejë e vërtet është mes mesazhit tim edhe këtyre. Këtyre mujsharëve, këtyre zaptuesve, këtyre pronarëve të çiftligjeve, e tokave, e pasurive të palojshme kështu me radhë. Sikurse sot neve na ndodh atë në kuvend 120 deputet të duhet të ishin njerëzit më të përgjithshëm. Në fakt, ata zotërojnë pasuri të pafundme nga njëherë, pasuri të majme, andaj edhe nuk u bëhet vonë se çka ndodh me pjesën tjetër të popullit. Sidomos me ato klasat e ulta, që janë të braktisura e që janë më së shumti në nevojë për ndihmë e për zgjatjen e dorës së shtetit. Pra shteti është ai shpresa e tyre. Domthonë shteti është ajo ëndra e tyre. Andaj, sidomos ata pensionistat, ata që janë më shumë, vota është ëndra e tyre. Është liria e tyre, është shpresa e tyre, është dëshira e tyre. O japin besimin njërë që të shërbejnë atyre, në fakt do dhe kundër. Dharni wa man khalaqtu wahida, lema këtë i cilit ja kam ep këtë pasurin, ja kam nështru krejt gjanat, njërë që të bëhet njëri i mirë, bëhet një prirës i ndershëm, bëhet një shef i ndershëm, bëhet një njëri që li posedon fabrika e kështu me radhë, ato i vendon shërbim të shtetit, e të shoqërisë, e të bashkësisë, u jep rroga të mira, të dinjitetshme, sillet mirë me ta, punon bashkë me ta, në mënyrë që shteti mbi gjitha të jetë solid, të jetë i gatshëm. Dharni wa man khalaqtu wahida. Mu ma lën këtë cilit ja kam ap gjithë këtë bollok e pasuri, në mënyrë që t'i bën shërbim shoqërisë, në fakt e kundërta. Ai bëhet arrogant e me robërit e tij, me ata që i kanë pronësi, sillet në mënyrën më të keqe që mundet njeriu me e paramendu. O ja'altu lahu malan mamduda. Edhe ka pru melen. Melen mamduda vëllezër, kjo nuk është për qëllim vetëm ajo pasuria leku. A ka ma pasuri të madhe që ti çdo ditë me udhëzu edhe me qenë i shëndetshëm? Pra, sikurse Zoti po na thot kur e bën këtë mënyrë melen, sikurse po thot vallahi me ja pru atij një smundje si ke shra me vokshto. Sikurse i ka ndodhur më vonë kur e ka marrë plagën, deri në ditën kur ka vdek, si u ka ndal zoni. Deri në ditën kur e ka lëshu shpirti, si u ka ndal më zoni pillimtës. Allahu sikurse po thot, vallahi me ja ndal shëndetin s'kish bë kështu. Po e mira e ka çu pesh. E kam frikë vëllezër edhe neve të mirat që na vijnë për ditë atje në shtetet tona, kam frikë që e mirë neve na ka çu pesh. E kur njeriu e çon e mira pesh, fundi nuk është i lavdëshëm. Andaj Allahu po të lem mu se përfundimi i tij është shumë i tmerrshëm. Që thotë nona em kanë një herë mori nasihat më të tjerë tek ai. Leje se kanë me marrë tjetë nasihat të kë. Kam juni zonin shtat dynjaja. Domthon kam shkru gazet, media, s'ka me met gazet e media pa shkru për to. S'ka me met njëri me pa fol për to. Dharni wa man khalaqtu wahida. Këtë vëllezër ka kuptim. Rri rahat, mund të qetësohu, mos i bën nga zemra çka thot ai. Ai njeri dëmoni pa vlerë. Thumma nadhar. Unë e kam shku, ai as nuk përsjaste, ai nuk as nuk mendohi, as nuk e kishte studien të vërtetën, as nuk e studiante. Lërë që nuk e studiante, mirë, po as nuk dyshonte tek ajo. Ai e dinte mirë që kjo është e vërteta. Thjesht e ka lënte dhe synonte rënimin e saj. Çai ka qenë qëllimi i tij. Allahu pastaj thot prap, thumma. Se kohë gjatë e ka bërë këtë, thumma abasa wa basar. E ka ngris fytyrën. E ka ndru çehria. E ka ndru mënyra e sjelljes, mënyra se si u ka qas. Pra, thumma abasa wa basar. Edhe ajo gjendja e fytyrës, gjendja e trupit, gjendja e veprimit, në sekond ku nuk i ka pëlqyer ka ndryshuar tek ai. Ka ndryshuar në moment, për shkak se ka qenë njëri arrogant. Andaj te kjo ajete thumma abasa wa basar thash, ai gjithmonë e ka synu shurjen e kësaj. Përveç asaj që e tallte me arrogancë, vrasësi dhe mohim. Kthen të shpinën dhe bëhej mendje madh. Pra, kthen të shpinën dhe bëhej mendje madh.
Pra lëvizet flasin dhe na tregojnë. Lëvizet flasin edhe tregojnë. Tjetra thumë me nëdhër, e dini si i bije kje thumë me nëdhër. Kështu me arroganca, me mjerim, me përqmim. Jo me zhveshje nga arroganca, nga leadershipi, nga përdikja, sikur se ka ndodhur me Firaun. E unë këtu e kam thonë, kthehuni tek Firauni, një që me u plotsu te kjo panorama. Kthehuni te Firauni, ato e kuptoni se si këta njerëz, sa që kanë pas shumë pushtet, momenti kur u kam rri thirrja, ka ndryshu veprimet e kështu me radhë, edhe qera ju ka ndryshu. Atë shumë e kam pas për inati, qa se s'ka ndosht as me e dëgju. Pra ke thumë më në dhërë, i bjen veç me e ni. Se lërë mo, me him biset me ta. Vetëm me e ni, ka qenë dhe mo një farloj sikleti i madh tek ata. Se lërë mo me ull, e me dëgju, e me mendu, e me rimendu, e me e shëshit, e kështu më radhë. Thumë më në dhërë, e ka këshur gjithmonë me përshmim. Ose për shembull nëse ka kalu, sikur se edhe sot, kur jam lidh njerëz që kanë studiu librin e Zotit, thumë më në dhërë. S'ka qenë njëri modest, se ka dorë të vërtetën. E vërteta për to ka qenë mundim, ka qenë barë. Ka dosh me jetu ashtu një jetë pa kuptim, një jetë pa orar, një jetë pa karar, një jetë ashtu e shfrenume, me përbuzje, me arrogancë, pa kufi. Andaj edhe fundi i tij ka qenë ashtu. Thumma adbara wastakbar. Thumma adbara wastakbar, e njëjta gjendje, e njëjta storje, i njëjti ritëm. Thumma adbara wastakbar. Edhe Firauni ka bërë ashtu, e ka kthy shpinën në vëllezër. Thumma adbar, sikur se me nga, hyç mu. Mos më fal. Wastakbar, arrogant, ti ashtu që këtu kam turproje, kam ushtri, kam kuvend, kam shtet, kam shërbim sekret. Wastakbar. Ju ka dok veti e madh, ju ka dok që pushteti i tij nuk shuhet asnjëherë. Njëjtën gjë ka menuar edhe këta. Allahu po na sill gjendjen e tij, mi po pra kjo është në përsure, aty u ka tregu historitë e kaluara. Edhe gjithmonë historinë e Musa alayhis salam e bjen ose me idh ose me hel. E një mësuesi Kur'an dhe ke hel me harrikul afham. Kjo hel kur vjen ti vërtit, ti lëviz kuptimet. Baja ke punë e madhe kur vjen. Hel ataka hadithu Musa. Pejgamberi thot, as të ka ardhur ty më herët domthon ngjarja e Musës, biseda e Musës, biseda rreth Musës, e kështu me radhë. Ashtu është e rëndësishme. Fa qala, jo vetë që e kthej shpinën si e treguam si bie e u bë arrogant, e kështu me radhë. Fa qala, më njëherë, çfarë rezultati in hadha illa sihrun yutha. Kjo magjia din. Magji është. S'ka mundësi me qenë diçka tjetër. Magji e cila magjibs. Magji e cila lën ndikim. Magji e cila të tërhiq. Magji. In hadha illa qawl al-bashar. Kjo vesh magji, po fjalë e njeriu. Ai i cili e din të gjuhën arabe, fjalë e njeriu. In hadha illa qawl al-bashar. Kjo është fjalë e njeriu. Ai e ka shkruar. Muhamedi alayhis salam e ka shkruar. Zoti s'po na vjen çka ka thonë pejgamberi veç pi thotë që ti mu diek në xhenem. Edhe këtu e bjen foljen në vetën e parë. Unë, dhërni, edhe këtu, se uslihi saqar, skëtir do e djegu. Skëtir do ja ngjes zjarmin e xhenemit. Se uslihi saqar, po s'pele me kaç, wa ma adraka ma saqar. E ku e din ti, ose e din ti, se çka është kjo skëtir, e çka është ky saqari, që quhet kështu. I papërballueshëm vëllazër. I papërballueshëm. Edhe surën Ma'arij, surën Haqqa, surën Mudaththir, mënyra se si përshkruan Allahu disa vende të xhenemit, wallahi janë domthon e drejtrojnë shpirtin edhe vetë trupin e njeriu. Mbelejnë Allahut mandum herën tjetër me pejsazh të ri rreth surës Mudaththir. Ju rujt i madh Zot e faleminderit nga zemra për secili prej jush.